Tirana, merë një vetur që këtë në shesh, tani nuk e kemi më në fokus. Ok, vazhdojmë transmitimin, gazetarët dhe ta vëzhgojnë, dhe të shojmë tani se çfarë do të ndodhë, është ndalu vetura, po, në sheshin Skënderbej, pra, duket një ndodhi e pa zakont. Ok, këthejmi në studio, në shqetësoj, natyrisht. Ja, është kapur pra nga policia, është një... Provojnë atje të ndalojnë të gjithë, rrëthohet vetura, pra një tentim për sulm në sheshin e Tiranës, jemi drejt për drejt, pra nga sheshi Skënderbej neutralizohet një person që ka hyrë me një vetur Citroen dhe ka tentuar që të godas qytetarët në sheshin Skënderbej, pra një ndodhi e jashtëzakonshme këtu në sheshin Skënderbej, por që fatmirësisht të ndërhyrja e shpejt e policisë dhe qytetarëve që ishin aty bën që personi në fjalë të neutralizohet, pra po shojmë është rrëthuar nga persona të shumtë. Janë këto pamje të drejt për drejta nga kamera e ATV-s në Tiran, pra vetura futet në sheshin Skënderbej në ditën e zgjedhjeve, një moment që pa dyshim se mund të tensionoj situatën. Zoti Zeka, si esheni këtë ndodhi që ndodhi në transmitim? Kjo është pa dyshim akt terrorist, sepse ky rrezikoi jetën e shumë fëmijëve. Është pa dyshim sulm terrorist, sepse ai rrezikoi jetën e shumë fëmijëve, të cilët ishin me bicikleta dhe është tmerr. Doctrine, you look at...